Dorhiqet shefi i qeverisë, ja deklarata emocionuese. Ashtu siç ishte paralajmëruar nga mediat britanike, dje sot erdhi dorheqja. Në një dalje publike me lot në sy, ajo i njoftoi vendimin. Me anë të një fjalimi emocional, kryeministra britanike Theresa May ka njoftuar se heq dorë nga posti si kryetare e partisë Tory rrjedhimisht dhe nga posti i kryeministres. Ajo ju drejtua kombit britanik pas takimit me udhëheqësin e konservatorëve Graham Brady. May tha se ajo kishte bërë gjithçka që kishte mundur për të fituar mbështetjen për marrëveshjen e saj për Brexit, por tha se tani është në interesin e mirë të vendit që Britania të ketë një kryeministër të ri që ta udhëheqë përpjekjen për Brexit. Kështu unë po njoftoj sot se do të jap dorëheqjen si udhëheqëse e partisë konservatore dhe të premten më 7 qershor në mënyrë që zgjedh të zgjidhet një pasardhës.